Isak Plapp kreit me pasre. Da se dikush për ty në më thonte, pa tjetër duhet shkosh normale. Tjetëri mësus, ai normale s'kem gullë të Qamil Gjegja ka qanë. Një ndërrasim të arqër, shumë e mirë. Normale, Masar Luzha, edhe kujtë arsara klasë e këm pas, ai pa tjetër se ke gjimnazën, se në matematikë se kjo është ishkëllqishëm. Në Ram Stubla, një tjetër tash, a i thëki, ju, ky ka vesh për muzikë, ky duhet pa tjetër në muzikë. E tash, unë me ta si të thush në dilemë, ka t'ja mojë. Po njoni preferën të tjetër dhe, dikur vendosa vetë. Tash unë për marë certifikatën e lindjes, se kuptova që duhet certifikatë e lindjes edhe deftesa, e shkollës edhe do të shkojnë për Zeran, edhe do të shëtiti cilën shkollë të gjojmë të parën që shur shkolla a mesme, që aty po registrona. Për herë të parën për Zeran. Kuptohet, në kam kemi shku, ka pas 25 km, për normal që imi që nështë ka gjysa natës, për në mërja tje në kohë, edhe tash kuptohet në të kohë qëfarë veshmathja kemi pasë, shumë kemi qenë dëpër ka veshmathja. So. Edhe tani shkumë aty, po heci. Vendosa mos me pytë kërkomen. Shëtiti dhe e risa, a do të mujë vetë me gjithë, pa pytë kërkomen. Edhe shkumë, të heci, shkaj një urë e sha, edhe një tjetër e sha, Lumbardhja, Bistrica, si i thonë të është. Mund të bëhet që ato gurgullima, që kur në tërheqtin. Edhe, po i njeki që to gurgullim, njëherë të knashta me që to me qitë uj, ta një kam vakti, në ditë ashtë të gati. Të shku, hajtë për pjetë, e shë një shpi pak karakteristike, dalën mi rrugë, si soj, edhe unë halë për këshyë, isha ullë buzë asaj bistrisë dhe për këshyë atë shpi. Edhe kalon një dhe thash, a është shpi private? Jo, tha, kja është si muzeum, të regaj, tha, tu tha, është mbajt lidhja për Zahelit. U, e kësha një për ta, po. Dhe herë pa është ishna. Edhe thash, pak ma të tjesë, kishë me thonë, jaja, 20 metrë atje, isha një objekt i bukur, i ri, një. Edhe shkruun, sërbisht, srednja muzicka shkolla, e unë asë një fjallë sërbisht nuk e ndisha. Vetëm e poshtë që muzikë dishka edhe shkolla, ha, thash, të pyti, hinë aty në koridor, ka dalë, nuk shë, dulli njëri gjatë pak, është thirë Fran Kocit, tani jam sova, amnin, vloj Akilit, mërtet, Akil Kocit, edhe, më afru ofër, tha, që ka pa danë më djallë? Tha që morën më regjistru, tha, që fa shkolla, që a është shkolla? Tha, po shkolla mes me muzikës, tha, ha, këta e lipa. Tha, jërë më regjistru, po, tha, duhet me pasa se me maturën të kryme, tha, një marë atu, nuk është të këtu, tha, që kamë, të kryme. Ha, mirë, pritë që tu, tha, tash, vjen drejtori. E, po, mirë, pritë. Pritit e djenë drejtori. Prit, drejtori s'pa vjen, e një instrument për herë të parë një jetën time, aqë bukur, aqë kapke një pasajë tingujt shpejtër, edhe tash po pyti qëtë franjen. Këtë kësha lutë të farë instrumenti është kybë, tha thire truba, tha profesori po ushtranë vetë, tha. Ashtë në të ushtrimore në vetë, ashtë të ushtruve. Edhe përmëndaj ta në kohën, në rrasë registrohëna si instrument individual dhe ta marë truben. Se qenë ka instrumenti mirë. Prita sa prita, nuk përvjen drejtori, diku erë dhe i franja, tha. Në gjithë shkallëve për pjetën të mojë që aty, tha, shkru në direktor, ashtë të zavendësi. Tha, mund të mojë që dhe të krymë punë, mirë. Shkova në trokita, dishka njita, hapa dherën.
Edhe ai po mbyt, ai kishte qenë serb, ai po mbyt serbisht, unë në përkësyri, asë një fjallë se koptesh është po më thamë. Edhe me të shtangë, shka të bëjë. Dikur paska pas pyt si thirësh, ka Kosovë, ta një mësova, ma sërbishtën, ka Kosovë. I kom thamë truba. Sepse unë mendova që po mbyt qëfar instrumentin do të merë. Edhe tashë ai fillon të qesha mena, unë këtu skuqa dhe meta shumë pozitë keqe. Tu dalë për derë, balë për balë me drejtorin. Erë drejtori, me syza, pra erë po e shifësha. Shkerë për djallë, shqipë për drejtorë. E u këzova shumë, e thashe, mirë bo. E thashe, mërë më regjistru, thashe, tu në shkollë. Ata tash fillun pak të bisedonin sërbisht, edhe fillun pak dytë edhe të qeshnin, ka. Mund bëhat shko kuja saj trume. Mirë tha po, a ki tha ti se një maturën të kujme? Po, kam. Tha certifikat lindës, tha shë dyët i kam, i në zora diku në gjisa, të rrë dhe gjepa s'ki shumë, po në në këmisha të. Pra, japë. Kër e shëqan, tha pa ti këndi, i shkëllqyshëm, po, hajde tha dhe ta provojnë veshin. Zdjergëm shkallët e poshtë, edhe tha shka do të bojnë me veshin tim, shka kanë punë të të, nuk disha që shkojnë ato punë. Hapi, dire një pratë kohë, më duk një salë, po më duk shumë ma, nuk ishte dhe që dhe ma, po për mu më duk ma ma se ajo oda kullës tonë, shto. Edhe shah një, për herë të pa, shah një instrument, aqë ma, sa që nuk e zhenë as këqere, ja, kështo. U, më tri kam, e hapja ty, e pasha të tastere, dhe ma piano ishte, jo pianino, po piano. Shifë, unë e sa do t'i binë, sa kësajna, do t'i binë, ti thënë dhe qaj e mirë, tha, ti thuje me la. Po mirë, edhe im shaj, tëmë, unë e të goditi tingullin shkëllqyshëm, i preki disa tastere, tang, edhe dul shkëllqyshëm, tha. E tash të ndëgjo, cilin tingull të ndëgjosh, a pe ta thuje me la, tash filloj, ti më shojnë shumë tingull e me njerë, një kosisht. Në më thamë, të ishin akordet. Adha to për i goditi shkelqishëm, o që, e bre djallë, tha, ti tha, koke me vesh absolut. Ishte Lorenz Antoni. Ti tha, je i pranum këtë shkollë, edhe je drejt për drejt sa në zonë si jemi, jo truba, tha, që i ki thonë ati, po je në violoncellë të une. Tha dhe, bursën kam me të dhënë vetë shkolla jonë, dhe ty. Më thënë bursisti shkollës. A ta shukëzova, shkova në shpi, më nëzi për isha kur për në vjenë shtatori, me fillu shkolla. Shkova në shkollë, erdhë shtatori, shkova tje. Më thiri prapë në zyre, ma dha një letë, tha shkoni në internat, lype filonin, ka dreka, po thënë. Ai tha ta gjanë vendin, ati e tha do të shqesh, do të flesh, do të... Tha internat. E po mirë. Shkova në internat. Ma gjete në vendin, kreta se mirë, po... Fillun tash probleme tjera, fillun tash... Ma të vërte të rash më një pozit tëtë për të falakmushe. Shumë të keqe. Atje isha mësu gjithmonë me pashtë peshe. Tu tash fillu në lëndët e muzikës, prapi kisha gjitha peshe, po lëndët e përgjithshme isha i dopt, sepse nuk kuptojsha fare gjuhën. Asë një prej arsimtarve nuk e kishëm shqiptarë, pos nga një lubotenin që në jip të gjuhën shqipe, tjerë të ishin krejtë serbë. Në më thanë, kërë gjësë kuptojshë a unë, shka po thota një historia, metodika, atër lanë të përgjithme, edhe tash filloj
Më në vërtetë, e gjinda më një pozitë shumë të keqe, isha mësu gjithmonë me qenë me pesë, tashë prej pesëve të kaloj në dysha, në tresha, erë gjithë zgjetori, shkova të dajtori, thashë, shok atë, shok dajtar, hafë. Gjithë zgjetori në dytë, thashë, nuk jam unë e këtu, pse? Ti thënë, vjollon që e tha, di ku kim rrinë, tha, e ki kryta klasën e dytë gati, a që, se mi e përkën një ështëtim, unë e kërisha 3-4, më shkëshin për dore. Jo, tha, ma së mërzit, tha, ka dalë, gjdo, gjo, vjen, thash, nuk muj me dëru, thash, unë i notë dysh të njetën, tam të kur, thash, s'kom pasë, dhe, edhe më të vërtet nuk shkova, ma. E tash po vjen, po vjen vjeshta tjetër, shtatori tjetër, komunën e kishëm aty, shkoj të kryetari i komunës, din hoti është ti, thash, një lutje, thash, e kom përgatit, thash, e dorzova atje, prap një burs, thash, e për 6 mujë kom su pak sërbisht, prap dhe të shkoj, thash, shkoj mëzike. Burs, jo, tha, po mësus ki me shku, pa, që mësusi me unë e fëmija, mësus, tha, është urdhënes, tha, komitet që të qëndror, tha, kush, kosh, kry me ledzim, tha, mësus, me zhduk analfabetizmin. Në dëmë janë, tha, kemi nevoj të për të madha, tha, ti do të shkosh pa tjetër mësus, këtë vit në dëmë janë. Vitin tjetër, tha, do të amarish bursin, prej kësaj komune, tha, unë në bursë, ajë mësus, edhe më të vërtetë më qunë mësus në Damjanë. Tash mërën e me manë, e isha unë fëmi, fëmija me mësu fëmijën, edhe pa kur farë përvoja, pa si, po, me gjitha të, drejtoj shkollës në atë kohë, ishte një farë, dhe më lo shmala. Ajë bo një hëllumtimi në gjithë mësusve, ja, 5-6 mësusve, po, bojnë në atë kohë. Ti, tha, me këtë sielja tonë, me këtë qëndrim tonë, tha, dhe ta marrësh klasën e parë. Shokë drejtarë, kom një thash për tjerëve që klasa parë do një mësus me përvoj. Jo një filastarë si unë, tha, si kur ditarën se kom po me sinë kështu. E kom po nështë e prej mësusve tjerë, po dhe klasa parë, tha, do ta marrësh. Dhe më të vërtetë, disia dola me qenë mësus shumë i mirë, kalova shkëllë që ishë me ata, sa që shumë kohë kanë kalu, më kujtajshin ata fëmi. Ishë knatësi e madhët, për nëshë me fëmi, shumë knatësi e madhët. A kështu kalu në tani vitë mas vitë, më shkoha tani prapë, u registrova. Prej fillimit, tash në klasën e dytë, normal që tonë kohën sa ma e ta mësos në Damjan, ushtrova sërbishtën. Gjeta pak fjallorë, gjisha do njërë që e dishin mirë sërbishtën, edhe qëllimisht më nësha të flasë me ta, të komunikoj me këta në gjuhën sërbë, në mjërë që të përvecaj, sa do pak shtu. Edhe tani shkova në prapë në shkollë të muzikës, po normal tashë isha pak me përgatitun, po tani fillun këpak edhe mësus më në ardhë, edhe Regja Mulliç, edhe pse ai nuk fliste Shqipën, po kuptante Shqipën. Ma vonë, gëzimi jonë në klasën e tretë, kemi qenë viti tretë, kërë në ardhën tre profesorë shqiptarë, jo vetëm unë, po të gjithë na shka ishëm shqiptarë u gëzum, sepse nërish, kur në gjumë hajote pak më nërish, edhe i kupta ishëm gjona. Po. Edhe Angel Berisha, Chris Lek, edhe Sevime Gjenali. Në vitin e dytë, vjullon qëllë, thashtë edhe maherat, ishe shkëllqyshëm. Po, një shok, po i quj shok klasë, nuk ishte shok janë, për klasë, u shtranë të flautë një profesor sërb, ka qene, Barushi që është tirë. Dhe ta, unë isha në kopshtin e shkollës. A ishte në para dhomë, para se me hitë profesori,
të kushtru flautin. Adhe bënia tingëllë dhe shumë për mi gjason kavallit. Adhe dretë me thanë, fort nuk u hamenda, hina po është thash, të kësha lutë thash që atë instrumenta me e pak me të provoj, flautin. Po si jo më mërë dhe, e pash ku si për venë goj, ku për nëzirat e tingullin, e mora pa hullumtova tingullin, e nëzora më njëherë. Dullë tingull shumë e mirë. E rëndi të gishtët, dhe po luj një melodi baritore shumë vjetët kavallit. A më dullë, a më mërë që më dullë mirë. A i profesori kështë në dëgju, a i mërama, tje? A dhe dullë, me syza, cili lujtë, sërbisht, cili lujtë, e thata në flaut, unë në flaut të ndorë. S'kisha qara pa i të regu, mirë po t'i të regoj, pasën të me njëherë për jashtimin nga shkolla, se kur gjithë zgudzeshëm me lujtë jashtë notave, jashtë partiturëve, zgudzen, e kishëm në lumë, në. Ti tha lujtë në flaut, po. Hajde me mu, ho, thash beloja. E dhe thash, në gjithë shkollë për tjetë, të drejtori, Lorenci. Për i thotë sërbisht, tash për kuptojrë. Ky duhet pa tjetët ka lejnë flaut. A se është flaut, e më dëgjova, tha, të i ra flaut, e tha, një valë, jërë zakonisht, bukur, tha, i organizum, tha, duhet ka lejnë flaut. Lorenci për i thotë, po të unë është i shkelqyshëm vjëllën qëllë, pëse të ka lejnë atje? Po tha ishi shkelqyshëm flaut. Edhe mërëndaj, tha, shkëm mërë flautën atje. Kohë në poshtë e morra, hajde në zyre. Lohen se tha, hajt luj, qëfar ke lujt atje poshtë? O, fillova të luj, dhe. Po këshu Lohen se. Po ti pëse s'ke i kalëzhu, vrat? Pëse s'ke i kalëzhu që ke flaut në shpi? Ku ke ushtru ty? Jo, për thash për helët parë, thash e poshtu, thash po, ko ka shumë me ngjajshme, thash me kaval. Shumë e kavalit, thash e komëra, qysh, ni. Kër kam qenë shumë i vogë, thash. I këmë ra dhe, për ata thash, hajtë më shakë. Dhe, mësi e ndëgjaj edhe e vetë, tha, di shka, bëllë për më dhejmesh. Një ndërnëzënë se të matë mirë të kam, tu, e ishte kështu, për kështu instrumentet individuale. Tha, për pa tjetë, tha, për do kam me kallu në flautë. Edhe unë tani kallove në flautë atje. Për ato dy vite, dhe hëmë për vitin e 3 dhe 4, për ta mëri me kry Platonovin, një shkollë bukre, voluminoze, është bukre madhe, e kryva për flaut. Për ndërkohë, ka viti dytë, ta mënë sa kalova në flaut, vetë Lorenci e ta kanë Anton Pashkon. E a thëtë shko, në fillon vend, se aj djallë është instrumentist i shkëllqyshëm me instrumenteve e frimore. Shkon gjeja një vikend këtu të shtunëve, edhe herë të unë në rogova, të në shpi, e prej të mësionë zakoni, edhe tani, a këmë një tha kështu prej Lorenë, në tregoj daj, tha, Lorenë që ka që, tha, me instrumente ta për gjithëtëroj shëmija, thash, po, ato shka janë tradites ma, thash, jem rritme to, thash, po dhe flautën bukur mire, këmë përvecu, këtu kësha luta, spari, thash, këtu tradites, kavallën. Lujta në kavallën, fyllën, dojgja, edhe flautën e kisha, vetja, edhe flautën kërënda gjaj, e pas shu një reportaj të të shkelqysh me Relindje, më duke që është viti 1957, ashtu, po mirë ishtë nuk i kom ato, i kom pasru gjitha, po lufta, kjo lufta funet me mori shumë. Ike. Tashë ato, nështë në arkiv, diko gjinën, po mos i s'po e di datën, s'po e di mujnë, vitin po e di. Me të maraka jo e pa të shkru shumë bukur ato. Qatë ko, hasa ishtë në zonës hala, 57, Lorenci kaloi në Radio Prishtinë, producent
në funksionin e producentit. Edhe erdhe një çtune të unë në rëgu, me kerë, po beda, për herë të parë me pop kerë, me sy kështu në barë të qëri. Hajde, tha, mere ka vallin, hajde, hypi në kerë, shkobë, drejte në Prishtinë. E më prunin në Prishtinë, tu në studio, e pëta e që zutë disa vale burimore, ashtu me ka vale, ato vale diri të lufta, në më thonë, diri ta shkrejt vonë, kanë qenë si shpic e Radio Prishtinës. Gjithë monë në nëgjes janë hopë me ato vale, ishën të mirë. Të kom pas fata ditë, kërë e në studio, në jetëm në regji, aty ku i në qizohet, se në salë të në gjëzimit kështë qeni me Riza, grupi, me grupin e vetë, edhe e krynë ata, dolen, tash po i ndëgjojnë kongë, unë e gjithë mënë e shëqaj sharkinë ti, e vrejshna, i nëmrejshna telet, edhe dirshna, mesha pozitin ku aty shkelqenin telet, edhe i nëmrejshna telet, ndilshin tete. Tani, për mu bimë në tjetër nënë, fillova të nëmëraj qëvit, aty ku shtërngohën e tjetët, prapë për nëmëraj tjetët. Hajta e taj dikur vohën me Qamilin qamil, e vohën, kom bashkë për nuk, kemi bashkë për nuk, shto. Ta shë Qamila, atë kujtohet kër kemi qenë studio, po. Ta shë kur dullet për studio, i Meriza la, sharkina, po. Ta shë i kom nëmru, ta shë, 8 tela, jo 12 tela, më i sharkime 12 tela, nuk është. E, tha, adhe ndibër, tha, nuk janë vrabash 12.000 vetë. Tha, më dhemi, këto ishin ato batutët tona, më ishin interesant. E i Meriza, kër, atë më të vërtet, kërë më dëgjajtë të raka valet, adhe isha shumë miri. A i thjesht, thjesht të befasu për të mija dhe më përqafoj. E bërdjallë, tha. Kurs, pas në por në jetë, dhe ka që ri, ka që mirë në rakavallin. Ku kim surë, tani të rëgova, thash, kështu, thash, kam surë për i bo bestim, thash, po mentaliteti jonë, thash, i asaj kohë, po në noj, nuk lënë të bo be birë me hinoda, se më njëherë fillon të ajo alegoria, talësa, prej tjerëve, unë të një kom lujtë me kushërinin tonë, pa, e përmana pak, dinë është tjetë, dinë hodë, dinë godeni, ka qenë dhe mjeshtë, i shkelqyshëm i si ortoped, po më ndaj, laik. Me te kemi lujtë në për dorsme, në për meja, në për gjithka, po shumë interesant ka qenë tonëve, si dhe mbasë, ju në gjitha honë, po disa për të në shkonim në Gjakovë. Mjeshtë që i përnën të kavallët në atë kohë, në gjithë më ndelte të një ur, ur e cëla i lidhë dy qashit, qashin e madhe me dvoglen. A i se aty në ur. Dhe në ta shkërnim të e, i mërnim dy kavalla, a i basadin, burë gati plakë, unë e isha shumë i ri, fmi, dhe ta i mërnim dytë. Aqë shumë u të bëni njerëzit, në atë urë, sa që edhe umbyllë të ura. Problemi ishtë tash me kalu urë, shumë interesant ka qenë. Kemi lujtë me Basëndinë në Prahoda, me babën jo. Me babën thuja se gati tines në shpi po, e nod jo, nod me. Se tash shko, mentaliteti ishtë asisoj në atë kohë. Do të filloj prapë nga para atje, në fshatë maj mam një familje e vogël, ishëm 7 veta, motra ma madha, u martu dhe në metëm 6 veta, pra ishëm një familje shumë e vogël. Ka pas në fshatë atëherë edhe familje shumë të mdhaja, po dikur të rritë, të martu, i madhi, i dytë, i tretë, edhe unë me i vogëli, dikur po në familje madha, ma unë e kalova këtu në Prishtinë, dihet, fëmija është, se thojnë, një
i shajt është për atë familje. Dhe fillun edhe fëmija, kam 4 djelë dhe një vajzë, gjithë martum, nipa, mesa, plot, duke logarit edhe të vajzës, 16 nipa e mesa e kam. Poj, plot e për plot, se cilë për të në, e ka punën e vetë, punojnë, so, një e kam diaspor, se thonë, Norvegji, Vjen, isha dhe unë në pak kohë atje. Edhe pse i pata 3 muaj, me dhanë kështu vizën ata norvegjest, më dështë, më nëjtë vetëm 2 muaj. Kishna obligime me teatrë, kësi soj, më dështë më këthi prapë. Pra, i kom 4 djelë dhe një vazhë. Shoqja? A, shoqja, iko, herët iko. Interesant, ka qenë bjeshktare, se thojnë, edhe po edhe bjeshkës, edhe e shnosh, pa kur farë probleme, kur momentalisht smuj akute e kanceri, e kapi leukemia, edhe pse intervenon bukur shumë edhe mirë po ata nuk e fali, se thonë që diko, diko, dikush, më herët aja, po vdicja dhe shkoj. Kështu që vetëm me reja, me djele, me nipa.